Disa lagje të qytetit të Tetovës në këtë periudhë përballen me mungesë të ujit të pishëm. Edhe pse sasia e ujit me të cilët furnizohet qyteti i Tetovës është 400 litra ujë në sekond, megjithatë kjo nuk mjafton. Problemet më shumë hasen në periudhën nga ora 9 paradite deri në orët e mbrëmjes. Gjatë kësaj periudhe uji nuk shfrytëzohet racionalisht, prandaj ka mungesë të ujit në shumë pjesë të qytetit. Në orët e mbrëmjes situata normalizohet, thotë drejtori i NPK-s Xhelal Ceka. Nga ndërmarrja publike që menaxhon me ujin e pishëm në Tetovë thonë se do të jenë të detyruar që të marrin masa ndëshkuese për keq përdoruesit e ujit. Normal do të kemi në disponim dy numra pa pagesë për paraqinjen nga qytetarët, të cilat personat të cilët keq përdorin ujin e pishëm, do të numrat janë pa pagesë. Ne edhe si ndërmarrje do të kemi formuar një grup do të prej 7 personave të cilat janë në teren, në sëpaku do të në vretje apo në formë tjera, do të që mos keq përdorin qytetarët. Në anën tjetër, inspektorët vetëm janë në teren dhe jam shumë sigur do të që pavarësisht që do të askush do të donte, qoftë si ndërmarrje, qoftë si komunë, do të ne të gjobojmë qytetarët, mirë po së fundi jemi të detyruar, por asje do të keq përdorimi është i madh. Këtë dekuri negative do të ne kemi patjetër të ndalojmë, qoftë edhe me dënime do të ashpra. Prandaj do të apeli i drejtuar do të tje, ishtë që do të qytetarët do të mos keq përdorimi, po duke filluar nga sot do të ne do të komunat të tovës do të inspektor komunal do fillojnë do të shtetimi e dënimeve të cilat ata të cilat kapen do të keq përdorin ujë, i cili edhe në bazë ligjore do të është e ndaluar do të keq përdorimi ujë të pishëm. Ndryshe pothuajse pas shumë vitesh për herë të parë në Tetovë gjatë verës nuk ka restriksion të ujit të pishëm. Uji më shumë keq përdoret për ujitje të parqeve dhe gjelbrimeve në prona private.